Përshëndetje me Gjirokastër, si më the? Jemi përplasur dhe në Berat. Në Berat, jemi përplasur. Nga jeni ju? Nga jeni? Jemi nga Tirana. Nga Tirana dhe Bredhi, ha? Dhe Bredhi, të Bredhi. Nga Tirana, po vi nga Torino, nga Italia. Nga Torino. Goca, jemi nga Torino. Ju jeni motra? Ja, është ne jemi një kisha shumë ditës. Pa, dhe tregoni pak si gjithë Gjirokastër në këtë vit. Gjirokastër është një perë. Si ishte këtë sezon? Si yll fare është, ne tashti erdhëm, por Gjirokastrën e vizitojmë shumë shpesh. Kush është më i bukur, Berati apo Gjirokastra? Gjirokastra. Zotin Gjirokastrën e dur shumë. Do t'i ngeli atri mikeve të mia nga Berati, por është më e bukur Gjirokastra. Tani kur vjen nga Tirana, ja po pyesni atë që vjen zonjën nga Torino, si duket Shqipëria e 2022-shit kur vjen nga Torino? Si është kur vjen nga Torino? Ku iku? Unë vim nga Torino. Ti ke ardhur nga Luksemburgu. Po, nga studiuar në Luksemburgu. Si është kur vjen nga Luksemburgu në Shqipëri këtë sezon? Da, me thënë drejtën, i ka Luksemburgu nga ndihmuar të vlerësoj edhe më shumë Shqipërinë, edhe atë kontrastin që ka në arkitekturën e vjetër, arkitekturën e re, do të thënë ajo infrastrukturë që po fillon të marrë jetë tani. Do të thënë e vlerësoj gjithmonë më shumë Shqipërinë edhe atë lloj diversiteti që ka në infrastrukturë gjithashtu. Të mungon kjo Shqipëria tjetër? Jam kthyer tani përfundimisht. Je kthyer? Jeton në Tiranë tani? Po, tani jetoj në Tiranë. Punon në Tiranë? Po, kam filluar të punoj në Tiranë këtë vit. Domethënë, si di, mendoj që është një vend që ka shumë oportunitete. Shqipëria dhe ndryshe nga të rinë që shumica vendosin të largohen, kam vendosur të kthehem për ta provuar, domethënë, këtë. Po si më qëllon mua që ndaloj rastësisht dhe gjej Befa si njëri që kthehet. Si më qëllon, sepse unë këta dua të promovoj, sepse unë vetë okay. e dua dhe të regoj pa fund të vënd. Nuk pa kërkon njëri, e bëj se dua. Ja, më the, më ke parë në Berat. Ku u takua në Berat? Ne imi taku ke turizmi, ke dhe turizmi. Me vazhdoam në kalat. Me siguri kam vajtur që të ha të Mont Blanc, të vdes. Pa, edhe unë vratë të shkova, me bajat në tje kura. Po, e ke përmbuar o shafin, ke hotel Kodra? Po, këtu qaska, ke Kodra. Kodra e kam këshu hotelin tim, biles. A, pa, pa, atje isha unë dje, po nuk e nga o shaf. Edhe ceni me dua shumë, biles, pronarit. Atëre ju vaftën barë. Faleminderit edhe vetë. Nuk po kap nga Torino si është. Po s'ka gjë. Ndryshimi. E ka thënë. Është prekulli, është prekulli. Thuaj fjalën e mirë, se disa nevojë kemi ne për fjalën. Më pëlqen zemër, më pëlqen, jam kënaq kësaj radhe. Kësaj radhe jam kënaq pafund. Edhe unë kënaqja shumë me ju. Kurse unë kënaq faleminderit juve, mikeve që më dhanë këtë mundësi. Faleminderit. Kalofshi mirë gjithë. Faleminderit. Ju pafshëm. Ciao. Ju pafshëm. Ciao.